Pezullohet përkohësisht shembja hotelit të Fiorentin Belit në Dërmi, numëruesi të votave në fshatin Kudës për kreun e bashkisë së Himarës. Pezullimi i aksionit duke se erdhi menjëherë pas ndërhyrjes së Athinës zyrtare, vetëm 2 ditë pasi Fredi Peleri u shpall fitues përballë Jorgo Goros. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nisi aksionin për shembjen e hotelit në Dërmi, pronari të cilit është Fiorentin Beli, numëruesi kutisë së fundit për kryetarin e bashkisë së Himarës, që i dha fitoren këtij të fundit. Pas mbritjes së punonjësve të IKMT-s dhe efektiveve, filloi hapja e vrimave për vendosjen e eksplozivit. Sipas burimeve nga IKMT, arsye këtij largimi është verifikimi i dokumentacionit, nëse ka pasur dokumenta të reja ose jo, pasi në të kaluarën kanë qenë disa tentativa për ta shëmbur të objekt, por është arritur të shpëtohet nëpërmjet vendimeve të gjykatës. Pronari i hotelit e cilson vendim politik shembjen e objektit pasi i biri Fiorentin Beli njihet si mbështetës i Fredi Belerit, ndërkohë që ka qenë edhe antar i komisionit në KZZ numër 88 në Himar. Kjo është hera e dytë që IKMT tenton të shemb këtë hotel, por sipas pronarit nuk ka mundur, pasi i disponon të gjithë dokumentacionin e rregullt për ndërtesën. Me 20 policë, makina të blinduara me tritola u futën brenda. Është dytë herë që po vi këtu. Erdhën e parë kanë ardhur në 2021-in. Ka shpëtuar se kishim dokumenta rregullta. Leja gazimit ka dalë datën 16 maj. Edhe kjo u bë për arsye se djali im kote fundi kur bën zgjedhjet e bashkisë së Himarës, ishte kotia e fundit që numëruan në Kudus, edhe doli para Beleri 19 vota. Të që shikoni tani këtu, kemi filluar 2011 me dy leje. Një leje është e 2011-ës nga Vasil Bolan dhe tjetër është e 2019-ës 22 dhjetor nga Jorgo Goro e ka dhe Jorgo Goro. Ndërkaq në ambientet e paraburgimit të Vlorës, ku kreu i zgjedhur i bashkisë Himarës, Fredi Beleri dhe bashkëpunëtori i tij, Pandeli Kokaveshi, qëndrojnë prej ditësh, pasi u arrestuan nën akuzën e blerjes së votave, shkuan sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme të Greqisë, Theoharis Lalakos, dhe ambasadori e Greqisë në Shqipëri, Konstantina Kamici. Ministri i Jashtëm grek Nikos Dendias tha se dërgoi sekretarin e tij të përgjithshëm në Himar për t'u njohur me situatën pas arrestimit të Fredi Belerit dhe respektimin e ligjit për pronat e minoritetit. Menjëherë pas këtyre deklaratave, pronarëve të hotelit në Dërmi u është bërë ditur se shembja objektit do të pezullohet deri në përfundim të sezonit veror.